Dielli është në zenit dhe natyra në lulëzim. Është koha për të arratisur nga qyteti në zbulim të emocioneve të reja. Mundësit janë të shumta dhe në çdo episod, Juli do të ndërmarr misione të guximshme që për t'i përmbushur do t'i duhet ndihma e banorëve të zonës. Shumë aktivitet, plot njohje me njerëz të rinj dhe shumë humor. Aventurat e Jul Dedës, vetëm në Living së shpejti.